ishe njeriu më i pushtetshëm në botë për një ditë. Çfarë do bëje? Se ka shumë. Jo, po s'dua ta them një klishe, nuk dua ta them, dua të them një gjë të fortë që ata ndjekësit tanë që do na ndjekin, ndoshta edhe mund të frymëzohen. Ke gjithë kohën. Ço do bëja? Okej. Një gjë. Do merrja planet e Teslës për energjinë falas, e do kisha projektuar inxhinerikisht 3 elektroda shumë të mëdha që marrin gjithë energjinë që na japin wireless falas, elektricitet falas e gjitha falas. Një ditë kisha pushtet këtë do bëja. Me heq këto shkatrove gjithë ekonominë e këtyre. Që është e bazuar në resursa. Okej, dhe ku do shkonte bota e pastaj? Do ishte më eco-friendly, do ishte më e qetë, pra njerëzit nuk do të thoshin do luftojnë për bukën, do paguajnë drita ujë të gjitha, sa ato i ketë paguara. Pra e kupton ti sa e tmerrshme është Shqipëria me rezervat hidrike të dytat në Europë pas Suedis. Të paguhet shisha ujë 800 lekë. Në plastik. Po është e tmerrshme më. Të blej Vlora ujin. Po. Blej Tepelena ujin. Është të mërshme. Vlora po blen dhe peshkun, jo më ujë. Edhe peshkun po e blen Vlora. Që na doli me pronar dhe deti, a kupton? Edhe deti ka pronar. Mëse më kujtove një histori. Kam qenë në plazh në Vlorë. Aty ke u ftohtë kam përshtypjen po. Po nej, se s'po i përmend zonat se nuk dua të më ndodhi ndonjë gjë kur shkojmë në Vlorë. Po se s'ndodhen, nuk ndodhin. Ata thonë o motra. Ishin ca fëmijë që po notonin afrohet ai zotëria që ishte bler. Ato çadrat edhe plazhin, edhe detin me sa duket. Notoni janë ndeksa zona ime kjo i tha. Po. Kishte ndaj limi i kufia aty. Come on. Ke bler detin? A kupton me çfarë idiotësh duhet përplasë me ne? Fatkeqësisht e mendon që ka bler detin. Pra, unë e kam thënë shumë shpesh të shprehem, do ta them se kjo qëndron gjithmonë. Është një proverb kinez. Ada duhet përsëritur kjo që ta kuptojnë se shumë e thellë. Lumsi ai që është i vetëdijshëm se kur nuk do mprehet në hijen e pemës që rrit. Lumsi ai që e kupton këtë. Dhe kur më pyete për gjithë pushtetshmin e ditës, mund kisha thonë që të bëja ti mbushja kontot e mia bankare, a e kam për 24 orë pushtet. Mbushi kontot bankare dhe të plasi me nderja se ç'a do bësh ti. Po ku e diti se ç'a do të ndodhte të nesërme? Unë nuk e di mbas edhe mbrasin dhe të nesërmen, edhe me këtë gjë e mirë që do bëja. Se mund të ishe problemi është që unë duhet. Po do lije një gjë të mirë. E di kush është parimi i ato parat që ti do hidhje, do mbushje pafundësisht nuk do kishe ku ti çoje pastaj. Do mbeteshin aty edhe do shfrytëzoheshin për ta rikthyer edhe një herë në një situatë parimi jo të mirë. Është shumë simpël. Unë mbaj jetën time, edhe vetën time gjëra shumë thjeshta. Nuk dua që ti mësoj vetes saltanete, idiote, kot. Domethënë artificiale. Mbajnë ndërgjegjen e pastër. Natën, secili nga ne, edhe po ti je shtrirë me burrin me gruan, në kokën tënde je vetëm. Me ti dhe vetja. Edhe ajo vetja të flet ty çdo natë. Natë shmendi. Edhe mua nuk dua që të më thoj vetja ti je kokra e legenit. Ti mund ma thuash, ky mund ma thoj, se mos më plas fare se ç'a thoni juve. Me mark ne, dela ne. Po vetja, është e rënd shumë. Ore, se ti the që do doje të bëje një gjë të mirë. Po. Edhe unë e vlerësoj, po e di ato shprehjen ti që kush bëri mirë e gjeti mirë. Po, përveç kësaj, që i tha i pari të dytit që e kishte takuar në rrugë dhe që i dyti po i tregonte që i treti kishte shar të parin. Edhe i pari ja kthen të dytit. Po ç'nedha si ka mundësi që më shau tha se unë nuk është se i kam bërë dhe ndonjë gjë të mirë atij tha. Kurse unë do ta kisha pyetur të dytin. Se pikërisht zgjodhi ty. E bukur. Po ta mendosh. Ta kam fjalën që po ta mendosh ama. Po ta mendosh sigurisht. Ta kam fjalën që ne librat o shpend kam përshtypjen që na kanë futur në një vibe të mirë, po nuk e di se sa kjo shoqëri ku jetojmë ne shpëtohet përmes librave ose kontributit që ne mund t'i japim. Po ti mendon se ky prodhimi që keni ju këtu apo prodhimi që kam unë te Tru Podcasti nuk është produkt i librave?
Patjetër Ti që mendon është. se neve të tre do ishim këtu po mos kishim librat? Po Jo, patjetër. sigurisht, po sigurisht. Tash vëlla, është shumë e thjeshtë. Unë nuk dua të ndryshoj botën vëlla. Se s'mundem, jo se s'dua. Pa mora ata personalizova ata. Të bëfshin mirë. Ideja është nuk merrem fare unë me atë njeriu idiot që nuk do të ndryshojë vëlla. Nuk i them unë do të njeriu të mos shikoti këtë format televiziv ose mos shiko këtë se është perversion. Se sido që t'ja them ai do ta shikojë vëlla. Unë merrem me ty që më thua o gash, kam nevojë për ndihmë vëlla. Kur ti pranon ndihmën, aty merrem unë me ty që të marr seriozisht. Pra mua kur më shkruajnë njerëzit, vëlla na jep 3 tituj librash, unë ja jap 3 tituj librash. Ti porosis të libra tu, ti bëj këto këtu, ti bëj aty, ja vëlla, se me shpresën nuk të them unë ti lexo. Kur ti thua çfarë më sugjeron të lexoj, atëherë unë t'i jap. Më thon, e ke këtë librin falas? Kështu, ma jep të ta kthej? Jo vëlla, e vetmja gjë. Mua të më thuash tani më pëlqen këmisha jote, të betohet shpendi. E heq edhe rri me kanë atjere, ta dhuroj. Se ka ndodhur. Jepi. Këmish kam veshur, po të kishe ndaj xhup, do të kisha dhënë për xhupin, po s'kemi xhup. Ama buri dheu si e fare. Jam nerd libra stash, pra. Jam lexues Se kjo libra. është bërë bot klikimesh. Ja, për. Shpet nga që heq këmish. S'ka mas në i trup bukur që thuash, mirë që jam i gjatë, lali. Mirë që jam i gjatë, që hak shumë me gjatësisë, ku shikon barku, në duhet djalë Cazame. Mirë se ta mbulon tavullina. Okej. Kështu që. Ore, me gjëra fjalë tek klikimet. Çfarë mendimi ke për kineman shqiptare? E ke ndjek ndonjë çik? Kineman shqiptare, ka kineman shqiptare? Po ka. E. Prodhime. Jo ajo, kjo tani po them, kjo. Vitet e Ju fundit. duket kinema kjo? Po Po përpiqen. kështu na kanë thënë o buri dheu ti si na pyet. Mos, nuk i shikoj fare. Kam parë njënin në YouTube, s'po e them, disaster. Okej. Po ti gjykon që të gjithë janë njësoj nga Disaster. Nga ajo një që ke pa. Disaster, nuk ka filozofi, nuk ka shpirt. Domethënë, do të flasim për filmat. Po. Kush është nga filmat e mi të preferuar? Dinner with Andre, që njerëzit nuk e kanë idem fare se ç'është. As unë se kam ide me Asun. gjëra fjala. Dinner with Andre është një regjisor dhe një aktor e tregon veten e vet vitet 80 në New York. Ato taksitë e verdha, cab drivers, më thët tash ky që filozofon me veten. Dhe është filmi në një tavolinë siç jemi neve, marrin darkën, regjisorin me aktorin dhe filozofojnë mbi qenien dhe mos qenien, trinin e shenjtë dhe jo trinin e shenjtë. Fenomenal. Është i vjetër di viteve 80, I viteve 78-80. Duhet ta kontrolloj tani Viola. Dinner with Andre. Po, Dinner with Andre. Super. Vitin 1981. 81. Një film tjetër që mua më pëlqen është The House with the Clock in its Walls. Jack Black. Po, Jack Black, po. Ajo është histori domethënë që është me magjistare me gjitha me radhë. Po çka Jo nga fieri mes. Jo nga Libofsha. Se është bërë kështu kjo. Është kthyer në trend që ne të bëjmë ne. Po na natë. vin gocat na vendos në një verore në një gjose, juve nga fieri kështu të lidhni. Ka një pjesë aty, për pos faktit që mua më intrigon shumë ajo pjesa bota të vdekurve dhe bota e gjallëve, libri të vdekurve, libri të gjallëve, më intrigon kjo pjesa si arkeolog në tentativë që mbeta. Në një farë momenti ishin duke i mësuar djalit magjin. Edhe ky ishte duke bë hokus pokus dokus. Pasazhi që i thot ajo zonja, që ishte në film, e rrova emrin e asaj. Është aktore shumë e njohur, franceze duket. It is not what you say. It is how you say it. Filozofi vëlla, me këtë mund të bëj 3 libra. Vlen vërtet. Mbi këtë mund të blej 3 libra. Nuk më pëlqen mua aksioni Arnoldi e këta tipat e Shqipërisë me barkun te goja na dele Jackie Chan, kupton? Si e Jackie Chan nuk jas prerë gangsterit jo vëlla. Se duhet të kesh çik prerë gangsterit, duhet të kesh figurë e keqe, duhet të kesh fytyrë e keqe vëlla. Po këto që na ndodhen. Tani Po bëj si duhet ose mos e bëj fare, ç'do me bote, do me mbu, do me vdesim fare në kinematografin thua ti. Po ka më prodhime shumë të mira që nuk marrin financime, se janë të mira. Okej. Po dhe këto janë përgjithsisht
janë bërë me vetë financim. O lale tani se mos më bëj të flas me emra tash që ti degenerojnë fare, a kupton? Jo, me emra jo. Me gjithë produksionet, Me e me emra gjithë jo. televizionet që nga pas, E me gjithë ato gjëra që nga pas, sepse ne dim shumë mirë se çfarë filmash bastard bëhen këtu, e çfarë aktorësh mediokër janë këta. Edhe kush janë aktorët e mirë të vërtet Shqipërisë, një ndërta është Gent Beko, regjisor që sot e ket humbur, e ken Kanada, kupton, në shaseti humbur ai. Edhe Randin që keni ju këtu që është super aktore, s'po gjen dot veten në këto produksionet e mëdha. Sepse nuk mund do të shkoj Genti e Randi e tjetri tek këta lloj lëtyrash që të kanë lidhje me filmin sa çka kali me astrofizikën. E bukur kjo. Sa çka kali me astrofizikën. Ore, e ke vënë se e kam thënë disa herë. Kur janë këto filmat, diku është kjo vendosja ajo që quhet vendosje produkt gjë. I thot një DJ Dasmash vlla Ema Andreas, hajde ti tek trajnimet e mia. Emës vlla. DJ Dasma është ai tjetri. Dasma fshatin, Libofsh, jo Dasma mëdha. E ke kap me Libofsh. E ke Se vënë dashuroj Libofshën se kam kaluar shumë kohë atje në pushimin e verore. E ke vënë re vendosjen e produktit në këto filma që del fabrika e sallamit aty në mes të filmit sponsor buri dhe ose dyqani gjizës edhe i djathtit. Sallam Tirana e marr. Po i do vlla se këto janë këllira, këto nuk janë produksiona. Nuk ka lidhje me logjike, kam parë një onin kot doli në YouTube. Ta shoh një herë më çfarë bën ky tipi. Nuk kishte lidhje skema nga skema. Kishte humbje. Edhe unë që nuk jam fare vlla, nuk jam fare kritik filmi. Po ti shiko Braveheartin me William Wallace. Po patjetër, pra është kryevepër botërore. Sa herë ta shoh. Po 1 orë gjys është Bravehearti, 1 orë gjys është ky vlla. Po, ça humbje kohë po të mend. Ça humbje kohë. Shiko gladiatorin e sotëm me gladiatorin e vjetër. Të njëjtët njerëz e bën katastrofë vlla. E vërtet. Jo, kam arritur, jam dakordsuar me atë. Katastrofë. Unë kam nevojë që të marr mesazh nga filmi vlla. Unë kam nevojë që të ngelen këto shprehje, këto që ta thash, it is not what you say, it is how you say it. Po. Ç'a kupton nga filmi? Thoni mua një batutjeve që keni marrë nga filmat shqiptar që keni parë. Hiç un tall me nderën me kinematografinë komuniste. Se un a do me ta imitu tash për çfarë? Më kujtoj Sheshe. A do me ta imitu? Ja, more. Po Sheshe La Fam është Okej, ai gjyshi që i ka pas ai Sulua. Po, që i do në mustaqet do të Ishte lezetshëm sepse ai është satire gjallë, gjithamaja ai godet një fenomen. Po ti ke filmin Skënderbeu vlla, unë me filmin Skënderbeu tonë unë vetëm qesh. Domethënë ai është film epik, i bishti ti jetë film epik që neve të ngrihem. Na e bën Skënderbeun komunist o vlla. Po ata e bën filmin ore. O e bën Skënderbeun komunist sigurisht e internacionales popullore socialiste. Ti kishte ai Tani ç'a mund mos qeshësh ti për shembull? Ç'a mund mos qeshësh ti? Kur ti ke takimin e Hamzait me Palin tek Knjaz Nikola. Edhe të nis Knjazi. E si godzan ti? Klysh bariu ti flasë shokrajlit serbis. Unë mënem dhe ta vras, për jam im shirëshëm, direni ashtë. Sa ke praktikuar? E kam talent të gjërë. Vërtet? Hidden talent, po. Okej. Ajo është Donika, ajo është e bukur dhe ty të pëlqen ajo. Qa mund mos qeshesh me këtë film, o lale? Ose kur shikon Partizanët. Partizanët kanë dhirë në brek nga frika e Gjermanëve, pas kanë luftu këta me Gjermanët. Gjermania dorëzoi gjithë Europën, nuk po dorëzoga këta çapaqula tan. Doli Mujo Ulçinagu me i pisqoll do luftonte fashizmin. Ai e bëri aktin, ai bëri ai sa kishte mundësi. Po, e bëri aktin edhe po tallemi ne sot me ata. Ja. Ja, nuk po tall. Jo. Po tallesh ti. Po tallem Po unë flas në majoris pluralis për veten, a kupton? Neve. Mirë, shpend, meqense ne po flisnim për kineman edhe në kinema Cineplex ka shumë filma të mirë. Ne kemi për ty një dhuratë nga kinema Cineplex, bilet çift. Dhe pa datë, pra mund të shkosh kur të dëshirosh. E ka shumë bukur Egoni këtë. E merr biletën, e kemi dhuratë. Ti zgjat dorën për ta marrë. Jo, prit se s'kam mbaruar akoma. Kështu që mund të nuk e dua nëse është film çip, a? Jo, mund të shohësh çfarë të duash. Është pa datë dhe pa, pra mund të shkosh për çfarë filmi të duash ti. Po. Në një kod Respekte caktuar. Cineplexit.
Ta gëzosh. Edhe faleminderit shumë. Ti ndihmojnë çik çunat sa. Edhe vitin tjetër sponsor, jo kodra. Faleminderit shumë që ishe në Kinotek, urojmë të shkënaqur. Ka qishte? Ka qishte. Erdhëm drejt fundit. Mendova tash. se tani filluam. E dim që jam mësuar keq në podcasti yt, po. Me avokatin. Pas 4 orësh. Kështu më thoshte, Tani dalin tema, kupton? kështu më thoshte një shok mua që orën e 4 fillon nxehet muhabeti, thoshte. Po, Kështu që po. Shkoj. miq, Do ma lësh Kjo mua ishte. ta them një fjalë të fundit. ta thuash patjetër. Zoti ju bekov të gjithëve. Juve këtu e të gjithë atyre që na ndjekin. Jam kënaqur shumë. Kam marrë me qefe më të madh sepse dua që të ndihmojmë njëri tjetrin. Çfarë do të thotë ndihmojmë me prezencën tonë, me kontentin tonë. Për mua është më e vlefshme që ta dish ti un kam refuzuar televizion e Prime për të shkuar dhe këtu kam marrë me gjithçka vëlla. Në fund ditës audienca ti është shumë herë më e madhe se sa me ardh këtu, po mua nuk më intereson ajo lloj audiencë, mua më intereson energjia. Kështu që për aq kohë sa ne kemi dalë ato kërpudat antisistem që po bëjnë diçka ndryshe, tregon që jemi mirë. Shpend unë të Në energjinë e besojmë. falenderojmë. Ne të falenderojmë shumë, është vlerësim edhe do të shihemi besoj sërish në bashkëpunime të tjera. Mos na bëni si të përmalluar tani. Në kafe. Hajt. Mali me mali nuk takohen, njerëzit Njeriu takohen. me pra, njeriu kështu. takohen siç do takohemi ne me ju miq, sërish të mërkurën tjetër. Deri atëherë mos harroni na gjeni në YouTube, në Spotify, në Instagram, në gjitha rrjetet sociale kudo, siç e dini tashmë në rrugët e Tiranës, po na përshëndesni. Deri të mërkurën e ardhshme, kalofshi sa më mirë. Pafshim.